për fëmijët, interneti është një kohësisht një klasë dhe këndë loje virtuale, vendi ku mund të mësojnë, lidhen me miqë dhe kënaqen, por kur fëmijët humbtojnë dhe hynë në një interaksion online, mund të hasin në përmbajtje që prindërit nuk do dëshironin që ata t'i shohin, apo të kontaktojnë me njerëz që për ta paraqesin kërcënim. Të rinjt dhe adoleshentët sot konsumojnë shumë kohë përpara ekranit të telefonave celular, tabletave apo kompjuterave, duke qenë se janë gjatë gjithë kohës para teknologjisë. Prindërit apo familjarët nuk janë gjithmonë në dieni se ku janë duke lundruar fëmijët e tyre. Një pjesë e të rinjve shprehen se internetin e përdorin për shumë gjëra, duke përfshirë mësimin online, informacione të ndryshme rreth shkollës, rrjete sociale dhe websajte nga më të ndryshmet. Në internet 3 ose 4 orë në ditë, varet domethënë nga detyrat ose për argëtim. Për çfarë përdor më shumë? Zakonisht për argëtim, domethënë interneti është më shumë si burim argëtimi, edhe informacioni por më shumë argëtimi. Çfarë vjetësh për sociale për gjë? TikTok, Instagram, Snapchat, to zakonisht. Kan dalë to të fundit që TikToku dhe këto rrjete sociale po përhapin shumë panik ose ngjarje të ndryshme. Përpiqem të jem e kujdesshme në përgjithësi, për sigurinë time në radhë të parë dhe përpiqem të argëtohem e sigurt. Përdorim punë shkolla, çdo kështu. Shumë punë personale. Rrjete sociale? Po. Po për aplikacione të tjera, website të ndryshme, ku lundroni më shumë? Instagram, WhatsApp, po. Se këtë në hymë punë. Dhe të rrjetet sociale dhe për mësime, sepse tani kemi dhe mësimin online dhe. Sa kohë shpenzon dhe në celular? Nuk e di, po pjesën më të madhe tani po. Për lojra, për të folën me njerëz, si mame. Nuk e di, diku te 3-4 orë në ditë. Për çfarë përdor më shumë? Më shumë për të komunikuar, thjesht. E rrjete sociale, website të ndryshme? Po. Ja, këto për shumë. Më shumë prej shkollës, të puna websajteve, se thjesht po janë këto për informacione gjatë detyrave. Ndërkohë që nga ana tjetër, përveç benefiteve që interneti ka sjell tek të rinjt, si çdo gjë, ka edhe një anë negative. Për këtë fenomen të përhapur jo vetëm tek fëmijët dhe të rinjt, flet më shumë psikologja Sonila Luze. Duke qenë se obeziteti është një problematikë e shtuar e fëmijëve dhe të rinjve sot, teknologjia ndihmon këtë, sepse ti qëndron i mbyllur, ti je gjithkohës i ulur apo i shtrirë dhe me telefon apo me tablet në dorë. Një problematikë tjetër që interneti sjell është rrezikshmëria nga krimet kibernetike apo nga ngacmimet seksuale që ndodhin me anë të internetit. Depresioni në moshën adoleshencës vjen i shtuar vitet e fundit, duke qenë se të rinjt tentojnë të mbyllen brenda katër mureve të dhomës së tyre me një telefon në dorë. Asnjëherë komunikimi që është në internet nuk e zëvendëson kurrë atë live, duke u parë në sy. Një problematik tjetër që kam vënë re së fundmi i ris është që të rinjt tentojnë që t'i zgjidhin problemet e tyre familjare apo me shoqërinë duke komunikuar apo duke bulizuar në internet. Duhet përmendur fakti se qëndrimi i tepërt në internet mund t'i dërgojë fëmijët 9-18 vjeç të bëhen pjesë e pamjeve të padëshirueshme për moshën e tyre. Ndaj psikologja Luze sugjeron që për këtë të merren masa. Familja është ajo që duhet të kontrollojë në thonjza fëmijën, pasi fëmijën dhe adoleshentin, pasi mund të ti kontrolloj telefonin, duke qenë se fëmijët ndoshta ndonjëherë edhe pa dashje, pasi hyn viruse, shikojnë materiale pornografike dhe të papërshtatshme për moshën e tyre. Duhet që në motor të kërkimit të ketë një app i cili ndalon të gjitha websajtet që janë plus 18, të gjitha websajtet të cilat janë në natyrë pornografike. Duke qenë se lundrimi në internet nuk mund ta eliminojmë, e vetmja mundësi është reduktimi i kohës së harxuar para tij.